Një operacion i sektorit antidrogi policisë së kryeqytetit ka përfunduar me arrestimin e 5 personave dhe sekuestrimin e një sasie rreth 1 kg heroin dhe mbi 2 kg cannabis sativa. Gjatë ndërhyrjes forcat policore kanë hasur në rezistencë dhe njëri nga autorët në përpjekje për të shpëtuar policisë ka bërë një manovrim të gabuar me automjetin e tij, duke ecur mbrapsht ku ka dëmtuar 3 automjete të parkuara pranë automjetit tip Benz dhe më pas ka braktisur mjetin dhe ka tentuar të largohet me vrap. Punonjësit e policisë janë detyruar të bëjnë qitje në ajër për të bërë të mundur neutralizimin, ku më pas kanë bërë kapjen dhe arrestimin e tij. Në brendësit e automjetit janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 1 kg me 24 gram lëndë dyshuar narkotike e llojit heroin. Në bazë të këtyre informacioneve, është bërë dhe kontrolli i biznesit minimarket në pronësi të njëri prej të arrestuarve, ku pas kontrollit janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 2 kg e 160 gram lëndë dyshuar narkotike e llojit çokoladë cannabis sativa. Lënda narkotike dyshohet se kishte destinacion tregun kryeqytetas.